è che pian piano per il 2024, che è il nostro obiettivo, ad arrivare all'Europa League, completi, no? In maniera da affrontare questo programma. Dovrebbe terminare il 2024. È chiaro che abbiamo bisogno di trovare anche qualche giovane, però adesso come adesso non è che andrò a fare grandi cambiamenti. Cioè, ho già un modo di giocare, ho già delle sicurezze, però il punto di domanda è la condizione fisica. Pra, po të shohim në ndeshjet e fundit, ne kemi treguar një paraqitje shumë mirë me Islandën, me Turqinë dhe kemi treguar se skuadra përfaqësuese shqiptare po rritet. Por sigurisht ka shumë pikë pyetje për mënyrën se si do t'i gjejmë lojtarët, mënyrën se si ato vinë në këtë grumbullim pas një shkëputje kaq të madhe. Sigurisht ne luajmë parë ndaj Bielorusisë, që është një nga skuadrat më të forta të grupit, po thash më shqetëson gjendja e lojtarëve pasi akoma nuk i kam parë. Po ne kemi programin ton të lojës, do luajmë siç kemi bërë edhe në ndeshjet e kaluara, por përpiqemi të marrim edhe shumë lojtarë të ri, por gradualisht, në mënyrë që të kemi një skuadër të drejtë dhe të arrijmë objektivat tonë për kualifikimin në Nations League.